Përshëndetje krejtëve, mirë se ardhët te një video e Reaper Gaming. Sot kena me luajtur Greni. Ta vizitojmë pak këtë gjyshën takshimi. A e ka më molli gjyshën për mu, a se ka marrë. Le të vazhdojmë. Gjyshëto. Continuu. Takshyri që ka bo ndryshime kjo gjyshën këtë shpit vetë. As ka bo ndryshime heqë. Veç më së bloka shumë se tana dhe rekordi mërë djenë për nalje si për blokot loja shumë. Qishtë të të leja, ajde et. Gjyshe që ty poshte ka shpin që kur del që? Zdil ka. Okej. Okay. Bateria kjerit kjo na vyn. Qe kur dal qe? Del. Haha. Ja se pas ka mor molli me mpo heq. Së myti me njerë. Qaj të bukë të? Okay. I have to leave this house. Po shalojnë. Që ku puna vjenë? Që ku përna vjen kjo gjyshja, o, hajde e mu. Sa ka hen, jo? Oke, që e po u këthim? Së që reklama s'dip se pi qetë mëre. Tek e kemi rjetin në shuqë, ta. Hajde, kom, hajde të anojnë mi rjetin kejtë. Nuk i qetë mu. Oj gjyshe bre. Po, ka ji. Që të mua për masaj. A bashkë që tashtë e gjithët me kërsita? Kumë ljënë dritarën, hopë kitë për njën kush për kërset. Bashkë tashtë e gjithëm të. Qa ashtu? O, gjyshe stila e. O, së të në mëzen, më oj gjyshe se je plakti, oj gjyshe, të kanë shku vjetë e tu, oj gjyshe. Ma mirë shka poshtë mara atë në i sen. Shka mara dishka, mos të merë me mu, se one i ria, mones... Nuk më nështë një me mëzon, oj gjyshe. Ajde zënëm, ajde. Kena të nëzoft.
că haide, haide, zici, haide, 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 zici, haide, haide, zici. Sună muzica ei. O, de ramșeli. O, oh, o, oh, om cazon. Së po bën me bodhë shumë hajgare me gjyshin se... Pe shë vdekin për asyve. Po lem o gjyshe lem, sës... Dita punë, dita 5, dita funit. Hajt, hajt shko gjyshe, hajt shko se sen s'ka këtu, hajt. Haide gjyshe. Ha. Thank you.
Hai, dai, dai. Më shë plak. Ok, di më mama, nëse u ka pëlqyer kjo video, mos harroni me bëj like, share, comment, subscribe. Shihemi video në tjetër, tung tung.